Përfitoj nga rasti, të them sot që për Tiranë është një ditë shumë e mbarë. Ftoj të gjithë banorët e saj, të respektojnë standardet, të ushtrojnë pushtetin e tyre, të vënë demokraci në punë nëpërmjet votimit masiv. Ju uroj gjithë të mirat. To nuk janë zgjedhje politike, to janë zgjedhje për menaxhimin e qytetit. Dhe din qytetarët se cila do t'jetë më mirë për ta. Kështu që nuk më shtyni dot të bëj asnjë lloj komenti i cili nuk lejohet të dy ditë. Kështu që jam mbajt si burra 2 muaj, kështu që jam shumë vendosur që deri në fund ta çoj sipas të gjitha standardeve që kërkon koha.